Fillojmë një sezon të ri të shihemi në gjysh me Zojën Eni. Përshëndetje Ardit. Mirë se erdhe. Kënaqësi. Si kaluan pushimet? Kemi pak javë pa u takuar. Po. Mirë në përgjithësi. Sigurisht me një humbje të njëjtë afërmit tim që kemi ndier shumë. Të dajes ngushëllim. Po, të dajes tim të madh, i cili ishte vetëm daja im, po i ka qenë një njerëz që gjithë shqiptarët e kanë pasur një njerëz të dashur sepse nuk besoi që të vijë një mjek i dytë si ai. Pra ka qenë në shërbim të qytetarëve për gati 70 vjet, sepse hiku nga jeta pak në moshë të madhe, themi. Dhe deri ditën e fundit, unë atë njeri nuk e kam parë pa mjetin e tij dëgjues drejt po ndaj qytetarëve që i vinin. Prandaj që kjo na trishtoi patjetër, por them që ai do të jetojë me ne dhe normalisht nuk ikën. Njeriu që shërben dhe që njerëzit e mbajnë në zemër nuk ikën kur. Kështu që kjo është e vërtetë. Faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë gjërat e tjera mirë. Ndërkohë fillojmë një sezon të ri. Po. I sa ti është për ne? 12-ti. 12-ti. 16-ti për të dielën në 12-ti i yni. Ma më duket se kemi filluar dje. E vërtet është, e vërtet. Na qoftë i mbar dhe i suksesshëm dhe për të zgjidhur të gjitha problemet. I mbar dhe për shqiptarët. Eksakt, eksakt të të gjithë shqiptarëve. Sot në shqiptarë gjithë do të kemi dy motra. Dy motra. Do të çojmë insertin e të parë, që të Majlinda. Majlinda. Po, Majlinda. Kam ardhur nga Amerika dhe përfundova në policinë e Beratit. Do ua nxjerr gjitha pislliqet. Dhe sot kam sjell bashkëpunëtorin e tyre këtu. Kuptova që Majlinda vjen nga Amerika. Nga Amerika, po. Dhe përse shkon në dyert e policisë, le ta shohim. Majlinda. Mirë se vjen. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje zotja Ardit, përshëndetje zonja Eni. Përshëndetje. Mirë se erdhe Malia. Faleminderit. Ku banon në Amerikë? Në Kansas City, Chicago, afër me Chicago. Ah, mrekulli. Keni vite aty? Kemi 7 vjet. 7. Por problemet ju ndodhin në Shqipëri. Po, zotja Ardit. Kam ardhur këtu. Po shumë ash për fole për motrën tënde. Nuk është kujdesur motra për prindrit, që të kujdesesh për letrat që kam arritur deri këtu. Po vritem me dhimbje të xhaxhajit. Po, për pra, të drejtën time. Dakor. Për të drejtën time, se kam të drejtën time, shtëpinë e prindreve të mi, shtëpinë time. Zë janë thjesht sot në rrugë ata. Po motra çfarë faj ka? Motra ka faj sepse nuk është kujdesur. Ti nuk e ke ditur se çfarë ka bërë motra? Asnjë gjë kam ditur. Asnjë gjë nuk kam ditur çfarë ka bërë motra ime, edhe prindrit e mi. Nuk kam ditur asnjë gjë çfarë kanë bërë ata. Për çfarë akuzon motrën? Akuzoj motrën sepse ajo do ketë bashkëpunim me djemtë e xhaxhajit, që ja ka dhënë shtëpinë atyreve. Atëre të shojmë se çfarë mendimi ka motra, quhet Ermoneta. Nuk ka gjë më të rënd të akuzojmë për gjërat që si ke bërë kur. Edhe pse jam e ngarkuar shpirtërisht, unë nuk i shmangem për balis me askën. Pra ndaj do t'i shkoj të vërtetës time deri në fund. Ermoneta thot që unë nuk kam asë një faj. Le taftojmë, ka, ju thoni ka, të shojmë që farë thot ajo, Ermoneta. Mirë se vjen. Përshëndetje gjithve. Ka ardhur motra nga Amerika sot. Po, dhe nuk e di për çfarë arsye më ka sjell mua motra këtu. Dua ta di, ma thuaj këtu në sy për çfarë arsye më ke sjell. Se është turp të më sjellësh në këtë pikë. Se ti je bashkëpunëtore me djemtë e çaçajit dhe me vajzën e çaçajit. Ti je bashkëpunëtore me ata, unë dyshoj. Çfarë? Dyshon ti tek çfarë ke dyshuar ti deri tani tek unë? Se unë jam munduar me mishëve shoj se për ata prindër. Ti kam lënë ty në kujdestari. Unë ikin në Amerikë te fëmijët. Ti duhet të kujdesesh. Po, unë ti kam mbajtur me mishëve shoj. Se të rëshqiti. Kanë lënë punën për ata prindër. Se të rëshqiti situata nga duar ata prindër. Se të rëshqiti situata nga duar. Kujdesu. Më ka pyetur babai deri dije. Si s'të ka pyetur babai? Si s'të ka pyetur babai? Po ka pyetur. Po erdhi me ti prandaj je me ata që të dish çështjen. Të ecësh hap pas hapi me ata. Ja edhe ti tani ndrej që ti tani ndrej. Tani pse dyshon te neta, Majlinda, të lutem. Dyshoj duhet ta kuptojmë dhe ne. Dyshoj se kur bashkëpunon me ata ja ka dhënë shtëpinë me dëshirë atyreve. Çështjen e kaloi tek çdo jeni me Leon. Majlinda që mendon këtë gjë. Le të bëjmë pak të përshëndetjen e vëllait dhe shtëpinë e babait.
Dijen vetë xhaxhajt, është turpi e mendon ti këtë gjë. Neta, të lutem. Gjej rastin, meqense Majlindën e kemi nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Ardit. Pra të bëjmë një përshëndetje për gjithë shqiptarët në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Përshëndetje të gjithë juve për dashurinë e pafund që shprehni emision pas emisioni. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Majlinda e dashur, ju keni ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po. Ne jetojmë në një vend shumë të bukur, shumë të dashur, me njerëz të mrekullueshëm, por që sikundër në çdo vend ka dhe konflikte, po ka dhe zgjidhje. Juve zonjë, për çfarë keni sjell sot netën këtu në këtë seancë ndërmjetësimi? Netën e kam sjell. Po, na thuaj një herë problemin se smurën vesh problemin tani. Përmendë prindrit, ku i ke pasur prindrit, pse dolën prindrit? Prindrit. Dhe kjo zonja të ka marrë në një gjë ty për ata prindrit, se tash edhe kjo duhet thënë, që i kërkon kaq llogari. Po, zonja. A pra, sa ata prindrit zonjë, sa fëmijë kanë? Prindrit e mi jetojnë në Lapardhat Paratit. Sa fëmijë kanë prindrit? Prindrit zon. Tre vajza. Tre vajza. Pra tre që s'ju kanë vetëm juve, kanë dhe një tjetër dhe të gjitha ju jeni të barabarta për prindrit. Apo jo? Po. Ah, bravo. Kështu që po, zonja. Po. Po, na thuaj tani. Kjo ma ka lënë mua kujdesarin tani dhe thot te ke ti fajin. Po. Çfarë faj ka mua tani? Po ne ta pije ti fajin. Se ti duhet të zgjidhësh problemet e prindreve, se ti kam lënë ty, un kam ikur andi. I kam marrë të gjitha problemet, i kam marrë të dërguar me ta. Nuk më ka marrë të dashur mua babi. I kam dërguar. Nuk më ka. Po çfarë i ke dërguar? Çfarë ke? Se është tjetër gjë të dërgosh ti zonj. Ne i kam dërguar. Është tjetër gjë të çosh para dhe është tjetër të jetosh me prindrit ti zonj. Pra pas ke çuar parati, po shumë mirë ke bërë ti çuar para. Ne ta vjen keq për ata prindër që i ken jo, i ken vjen keq ma të ardha ty keq të marr ka keq për ata prindër do ti më shumë nga mua. Që ti kanë nxjerr zyre për barimit ti rrugë. Ti ke ti prindër i kam ka unë ma lida mos ma kërko mua llogarin. Ti të rshiti nga duart të pia llogarin mos ma kërko mua po kërkoja kërkoja lulzim me Cankos llogarin jo mua. Kërkoja glatina Cankos, pollum Cankos. Ta kanë tani se bëre listi zonë. Do lutem. Ti ke pasur ata. Ti ke pasur përshëndesin ta qytetarët si ka bashkëpunuar me ata për shtëpinë e babait. Ti ta morësh shtëpinë ata. Është fjalë rënd. Po mirë, pse do bashkëpunon te çfarë dyshimi ke ti? Çfarë dyshimi ke po zonjë që bashkëpunon për shtëpinë? Do të marrë shtëpinë ajo, çfarë do të bëj? Do më shtëpinë, sepse atë shtëpi e kanë prindrit e mi. A këtë e paske? Kan prindrit e mi atë shtëpi dhe ja kanë marrë fëmijët e xhaxhait. Babi. Po, dhe tani ata do t'ia japin netës, këtë dyshon ti. Atë dyshoj. Atë dyshoj se s'ka mundësi që prindrit e mi të dalin nga shtëpia. Po si ta thot goja, si do t'i jethun si. Poshtë prindrit, moj Majlinda? Si, si do t'i jethun poshtë prindrit, për ata kam lënë punën, ta thash dhe gjëpar. Kam lënë fëmije që i kam të vegjël. Kam lënë jam me pleqeri. Ti e di shumë mirë që unë prindrit i kam bajt në plëmë të dorës. Eta, ku i ke prindrit sot? Majlinda, ti e di shumë mirë që unë prindrit i kam bajt në plëmë të dorës. I ke jash prindrit apo si ke jash, tani më falë në ta. Prindrit e mi sot janë, janë, dalin, nuk kanë, janë në një magazin. Po pra për këtë po thotë edhe kjo zonja. Kjo ma përdon mua, po çfarë të bëj unë tani? Po çfarë të bëj unë? Po tani kjo s'bën, ti s'bën, po kush bën këtu? Po, tash më vjen keq. A jeni ju fëmijët e prindërve? Tani prindrit pse të kanë dalë jashtë zonj? Pse të kanë dalë jashtë? Po i kanë dhier djemtë xhaxhajt jashtë. Për arsye se kanë pasur një shtëpi, pse? Banimi në fshatin po. Lapardha, ku të cilën gjyshi im ja ka bërë dy djemve, ngjitur me dy dhoma, njëri dy tjetri me korridor të ndarë në mes. Po, Xhaxhaj im ka vdekur dhe djemët e xhaxhajt sot i kanë hedhur mbi vete. Hapën gjyq, dy herët e para nuk fituan. Po, erën në tretë si duket u lodh. S'është mirë. Është 80 vjeç që nuk u paraqit në gjyq dhe palat. Pra ti tani a ke lënë gjyqje 80 vjeçit motor? Po çfarë tani? Po ju me zonja Eni nuk do të kash më vjen keq tani 80 vjeç ku si shkon në gjyq. Ka pyetur zonja Eni nuk më ka dhënë një dhamë. Për këtë ka marrë zonja Eni, zoti Ardit. Babai im është i paaft. Nga syt nuk shikon. Nga veshët nuk dëgjon. Edhe ka thirrur gjykata e Beratit në gjyq dhe i ka thënë që ka ata se i thotë jo mua. Babai im atje. Ka vajt për të rrequr vendimin. Po si pas sy e pa vesh. Lart e poshtë babai im në Berat dhe i thotë çfarë doni ju zotri, i thotë një 80 vjeçari, pa shoqëruar, pa avokat, pa njerëj, një 80 vjeçar. Çfarë doni ju zotri? Neve na i thua këto? Po më mund vetë si ato. Gjyqit i thotë ai të shtëpisë time. Merë i thotë na i ke të pastër, thotë të shtëpia jote. Ku është sot shtëpia ime, shtëpia e babait tim, zonja Eni? Ti e do për vete këtë shtëpinë tani? E dua për vete. A, e do për vete pra. A, e do për vete. Se ta marrin ata. A, se the shtëpia ime të shpëtoi, shtëpia ime. Se ta marrin ata. A, mirë, do ti. Se ta marrin ata. E do ti, dakord jam. Shumë. Se ta marrin ata. Po pse s'erdhe ta bësh ti atë? Pse s'erdhe ti? Matilda Langozi ja ka marrë fillin. Po zonj tash ti, lëri këto emrat.
po. Që unë nuk shikoj nga sytë dhe nuk digjoj nga vesë. Po, nuk i din tani. Jo, jo, po tani u trova matitën se kemi këtu. Tani të lutem. Kjo mëjzonja e në Amerika dhe nuk e di historin fare dhe fillon tani. Sepse mi ka lënë mua të gjitha këto dhe pa më pyetur mua dhe vjen e më bie këtu. Si më bie mua kjo këtu? Kur s'di gjë. Mua babai nuk më ka pyetur fare. Unë e ka marrë vesh shumë vonë. Po si do të pyesi babi, moj babi është i smur. Po babin e merrni juve nga duar, e çoni ditë ku për të lëshuar mirë prokurorin. Po tani të lutem, pari ta inoneta. Zonj, po babain e kujt që djenë të ndoj do t'ja bëni këtë gjë babait tim. Tani o merrni për si për prindrit, o mos i merrni fare zonj, nuk mund të vish këtu të thuash që unë se ndjek dot babain. Se babai të ditë tjetër. Po të lutem. Nuk e them këtë. Po jo, po se ke ndjekur. Po nuk ka besim Majlinda. Po se ke ndjekur. Po thon Majlinda po. Po si e ke ndjekur? Tani më fal. Ta kanë dhënë glasin. Tani se unë dua të të ndërshkoj, po më vjen keq. Ka dhënë rrugë prindrit Oneta. Me ligjin e Latina arboi Majlinda. Prindrit i kanë bajt në pllëm të dorës. Prindrit që e kanë bërë atë shtëpi me sonë të drejtë ka ta prindër moj. Hajde të shikoj. Cila është historia e kësaj shtëpie? Zojani që të sqarojmë. Kjo është një histori shqiptare, si e kundër shumë familjeve, këta kanë qenë dy vlezër, babai i këtyre vajzave me vllajën e tij, kanë marrë një pronë nga babai i tyre. Dhe që nuk jeton më. Po sigurisht, gjyshi i tyre ka vdekur, xhaxhai ka vdekur, babai është edhe ai në një moshë shumë të kaluar. Tani zotria ka bërë në vitin 93 një gjyq për babai i këtyre. Ku ka bërë një vërtetim fakti në qytetin e Beratit dhe thotë që unë kam një shtëpi në këtë sipërfaqe me këto dhoma e me këtë kuzhinë, por fakti është që ky vendim të dashura vajza, se edhe kush zdini ju duhet pyesni, dhe kjo është fatkesia në Shqipëri, që ju i mbani letrat dhe i fusni në sirtar. Ju këtë vendim, zonjë, nuk e keni regjistruar kur, as babai juaj dhe as ju. Dhe çfarë ka ndodhur Ardit? Me qënë se, mbas vdekjes së xhaxhait të këtyre vajzave, fëmijët të cilët unë me shumë respekti për shëndes nuk i njoh, kanë hapur një gjyq dhe thonë në vitin 21, ku kërkojnë pikërisht detyrimin e babait të këtyre vajzave dhe nënës së tyre, në moshë shumë të kaluar patjetër, për të dorëzuar këtë pronë, sepse ata pretendojnë që është e babait të tyre. Çfarë ka ndodhur? Gjykata në 3/12/2021, ja u ka dhënë pronën atyre dhe ka detyruar këta dy njerëz në moshë të kaluar për ta dorëzuar banesën. Kjo gjë nuk ndodhi as në 21-shin, as në 22-shin, këta pleq nuk dolën, por kanë dalë në 23-shin. Sepse babai i këtyre vajzave, duke ditur që ka një gjyq, po në të cilin s'ka marr pjesë kurr, për shkak dhe të moshës dhe të smundjes, donde të dinte që ku është ky vendim. Ka vajtur në sekretarinë e gjykatës së Beratit, dhe gjykata e Beratit atë ka pritur, për t'i dhënë vendimin këtij zotrisë i paditur, se ishte në mungesë në gjyq, dhe që nga i moment ky vendim ka marrë formë të prerë. Këto vajza vinë sot, u lurasin me njëra tjetrën, e ndoqje se ndoqje e pe ku vajti si vajti, ndërko ky vendim ka marrë fuqi, është bërë vendimi formës së prerë, i është dhënë një përmbarusi në qytetin e Elbasanit, se Berati si duket nuk ja ka dalë dot, se njihen me njëri tjetrin, dhe ka vajtur një nga Elbasani. Ai nga Elbasani i ka marrë të dy pleqt dhe i ka nxjerr jashtë. Po, tani, kush do t'i mbaj, Majlinda apo Neta? Dhe Majlinda vjen tani nga Amerika, thot unë jam larg, kam çuar para, thot të mbajt babai, i kam thënë kësaj ta mbaj. Kjo thot i kam mbajtur, ai sa kam mundur, se kam fëmijë, kam vjerë, kam këto, babai është 10 vjeç, do të bëj ashtu si do. Kemi një baba të smur, ne të dashur, të ka shkuar të ka të rrequr një vendim në gjykat, vendimi është bërë i formës së prerë dhe zonjë dashur të ka ardhur për mbarimi. Tani se çfarë probleme ka vendimi? Se si ka dalë ky vendim? A janë njoftuar të paditurit? Ky është një problem tjetër që s'ju takon fare juve, por na takon ne si sistem drejtësie dhe unë sigurisht do t'i rrjeshtoj. Po derisa të dalë tek ajo, ke pasur zonjë nderuar nga shkurti deri në dhjetor të 21-shit, se shikojnë datat këtu të vendimit, që mund të ndiqje këtë gjyq, pra gati një vit. Një vit është bërë gjyq.
Po nuk më ka pyetur me zemrën. Tani, jo, të lutem. Nuk më ka thënë asnjë lap. Jo, më thuaj ti. Po nuk më ka thënë asnjë lap. Tani, prindrit i ke në fush. Në fush janë dalë në magazin. Jo, në magazin, ku ke? Nuk e di. Urinojnë në fush. Po, falni për shprehjen. Në fush dalin urinojnë. Nuk kanë ku të lahen zoti Ardit. Sepse mi kanë dhënë në rrugë mua ata dhe nuk e kanë problem fare. Fare nuk e kanë problem se prindrit e mi rrinë në rrugë Buzlumit. Tani, këtë mendim nuk është regjistruar asnjëherë. Më keni thënë ju. Është regjistruar ndonjëherë me dhëtë unionta që është pra, edhe gjykata si rjedhim nuk e ka pasur. Apo jo? Se po përmendim gjyqtaren. Gjyqtaria të lutem, këtë vendim të 93-shit e ka pasur apo jo? Gjyqtaria në Berat? Po në Berat se s'ka qenë në Tiranë, në Berat. Pra nuk e ka pasur. Jo. Atëherë ti nuk mund të ngarkosh një njeri tek i cili ti s'ke pasur as mundësi të mbrohesh, as të vesh të flasësh, as nuk je njoftuar në bazë të ligjit, sepse ky është problemi më i madh Ardit. Pra ka dalë një vendim në gjykatën e rrethit gjyqësor Berat, ku të paditur kanë qenë Ali Canko dhe Zymbyle Canko, të dy prindrit e këtyre vajzave, dhe pretendohet që ka firmosur vetëm Aliu. Po, mund të ketë firmosur Aliu që nuk sheh dhe nuk dëgjon. Tani ky është një problem. Ka firmosur si ka firmosur, ky është një problem. Atëre, Zymbylja zonj, që është gruaja e Aliut, se kshu mirë kuptohet në Shqipëri, jetojnë bashkë, ka marrë njoftim buri, duhet ta di dhe gruaja. Jo, e ka kodi procedurës civile. Njoftimi i akteve zyrtare do t'i bëhet gjithë secilit që ka emrin si të paditur. Qoftë burr dhe qoftë grua. Tani këtu lind një problem i madh. Ka firmosur Zymbylja? Jo, jo, ka firmosur. E thoni ju? Jo, jo, jam shumë. E thoni ju? Tani juve sigurisht keni një proces verbal zonjë nderuar në të cilë se unë duhet jemi drejt. Se ju jeni tani në anën e prindve tuaj, unë duhet jemi drejt me të gjitha palët. Atëre, thirrja për në gjyq, vajtja në gjyq, njoftimi të tër akteve të gjyqit, në bazë të kodit procedurës civile, duhet të ketë firmën e të gjithë të paditurve. Pra, duke filluar nga baba juaj dhe nga nëna juaj. Tani, në proces verbalet që unë kam këtu, ka dhe Zymbylja firmë. Tani do ma thoni ju, ka firmosur jo, Zymbylja, jo, apo s'ka firmosur? Asnjëherë. O, jo, se, tani. Asnjëherë nuk ka firmosur. O, zonjë, ti s'duhet i lije prindit parë firmosin, se i ke mosh të kaluar. Sa i ke maman? 77 vjeçë. Po, baban e ke? 78. 78. Atëre, ke lënë dy njerëz të cilët janë dhe të smur, dhe në mosh, dhe që nuk din nga ligji. Bëjmë pak publicitet. Dhe rikëthemi. Rikëthemi në pjesën e dytë të shimë në gjyqë dhe kemi një problem me së dy motrave ku thelbi janë prindrit. Bëjmë një rikapitulim të situatës dhe pastaj unë do të kisha një pyetje për ju, zonja Enim. Po, atëre ne kemi Majlindën me Netën, unë i them Neta, po e ka erë Moneta, më mirë kupton, besoj, janë dy motra të cilat vinë nga qyteti i bukur i Beratit, dhe vinë këtu për një problematik shumë të madhe, pasi Majlinda ka 7 vite që është larguar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, i ka lënë të drejtën e kujdesit, se thatë kam lënë kujdestarin, kujdestaria lihet me ligj, nuk lihet me fjalë. Por, i ka thënë motrës që me qënë se ti je këtu në Shqipëri, mund të jesh afër prindërve. Thotë që ka sjellë dhe të ardhurat financiare, këtë gjë sigurisht mund të aprovojnë motra me motër, për mirëmbajtjen e prindërve, sot jemi përpara një fakti të kryer. Ka dalë një vendim në dhjetor të 2021-shit, pranë gjykatës rrethit gjyqësor Berat, ku zoti Ali Canko dhe Zymbylle Canko, dy prindrit e këtyre zonjave këtu, kanë dalë përfundimisht nga mbalesa e tyre. Për shkak, sepse fëmijët e vllajt të zotit Ali kanë fituar të drejtën e pronësisë. Mbi bazën e cilave dokumenta? Sigurisht që dokumentat që kanë përdorur pala paditse, janë ofruar në gjykatë, kanë nxjerrë të gjithë problematikën dhe kam pretenduar që jam pronar të vetëm të kësaj prone, ndërkohë që Aliu në anën tjetër, si kundër ja u tregova, ka një vendim të vitit 93, ku vërtetim fakti, ku thuhet banesa në të cilën a i banon, dhe e ka me vendim gjykate, dhe e ka me vendim para se të ynin ndryshimet e kodit të procedurës, pasi, mbas vitit 95, vërtetimet e faktit nuk quen më. Janë të pavlefshme. Zotria e ka të vitit 93. Por, problemi është
që ne nuk dim akoma sakt. Zoti Ali ka çuar dokumenta në gjykat? Ka pasur mundësi të mbrohet? Ka pasur të drejtë të flasë? Zoti Ali është babai. Është babai. Bashkë me zonjën Zymbyle. Po. Ai e deri në këto momente ditur, ne nuk e kemi dhe vendimi është dhënë në mungesë. Vendimi i gjykatës është dhënë në mungesë. Po ti ka shkuar në një thirrje nga gjykata? Ati ka vajtur thirrje si thon vajzat, ka firmosur vetëm Aliu dhe ka firmosur dhe në emër Zymbyles. Pra Zymbylja vet personalisht nuk ka marr kur njoftim. Po Aliu ka shkuar? Gjykata çon dy njoftime. Ai pretendon që jo. Prandaj nuk ka qenë arsyeja. Po në momentin që firmos. Se ka qenë i bindur që e fitoi. Është shtëpia ime. Pra ka ditur që ka një vendim të 93-shit dhe sigurisht nga mosha pa fuqia. S'ka maras avokat, pa mundësi dhe ekonomike ndoshta, tani nuk i dim, ai nuk ka vajtur. Dhe, normalisht, ka ditur që shtëpia është e vetja. Kjo nuk është regjistruar asnjëherë. Kjo ka qëndruar në sirtar të këtyre zotrive. Qartë. Dhe ky është problemi. Gjykata, kur nuk ka një kartel pasurie. Dhe ne ka ardhur për mbarim dhe i kanë nxjerrë jashtë. Patjetër. Po mirë, ju keni provuar që të flisni me kushurin tuaj? Po, kemi provuar. Ka provuar kushurirka. Dhe çfarë ju kanë thënë? Pra me kë personalisht keni folur? Nuk pranojnë. Me kë keni folur, Majlinda? Me Eglantina Cankon. Me Eglantina Cankon. Me Eglantina Cankon dhe me Lulzim e Cankon. Lulzimja është bashortja e Xhaxhait? Po. Eglantina është vajza e Xhaxhait. Një ardit. Po. E ti si na kanë thënë? Që nuk pranojnë marrveshje, edhe në qoftë se ne kemi marrveshje, kanë thënë ata, të rri Xhaxhai dhe Xhaxheshka, sa janë, sa të rrojnë, të rrinë në atë banesë, pastaj vajzat nuk kanë punë në këtë banesë. Kanë thënë ata, ose të dalin shtëpi me qira, t'ia pagojmë ne qiran, edhe kjo shtëpia është e jona, e kemi marrë ne me liq. Ti e ke marrë me liq, po baba im ka jetuar 80 vjet në atë shtëpi. Si e more me liq? Mirë liqi, po ana njerëzore, që baba im ka dhe... Ana njerëzore është... Qitë qatë i është dëshimtar? Majlinda është tjetër që ana njerëzore. Ka jetuar 80 vjet, zotë jardit, kur më ka vdekur vëllaj, se kam pasur një vla, 23 vjetës, vla të vetëm, në 95-ën dhe në 96-ën, ata e kanë hedhur mbi vete këtë shtëpi. Pa dijenin ton, të prindërve dhe të vajzave. Si mund ta hedhësh ti këtë shtëpi mbi vete kur kjo shtëpi është e prindërve të, e prindërve? Duhet ndihmuar edhe ata Majlinda sepse këtu ne kemi vetëm prindrit nuk duan të vinë. Majlinda, ne kanë dhënë vajza. Po zot jardit. Prindrit nuk duan të vinë as te Ermoneta, as tek Majlinda. Duam truallin ton, shtëpin ton atje ku na ka ku na ka vdek djali. Atje duam të rrim. Qartë, tani po del këtu një problem. Duam të vetë, sot ja të ardhi. Dëgjoj, është një magazin. Duan ata të vinë në një magazin. Dëgjoj, që ne të jemi fair. E kuptoj. Janë afër shtëpisë dhe vetë ne shikojmë 5 herë në ditë. Që ne të jemi fair, duhet kemi edhe zërin e tyre. Patjetër. Pse nuk vajti babai në gjykat kur e thriti gjykata? E thash unë zot jardit. Okej, pse nuk vajti? E thash unë sepse fitoi dy gjyqet e para, si duket u lodh te gjyqi i tretë se është 80 vjeç, edhe tha mua shpin ai nuk ma merr dot se ka me dokumenta. Okay. Po mirë. Atëre, me këtë ide iku sepse nuk është mirë të thua ai shpina që pra neta ka një gjë. Dikush në drejtsin apo në padrejtsinë e tij bën çdo përpjekje që të fitoj. Si drejti, si i padrejti. Unë të kuptoj shumë. Në këtë rast un po e marr të mirë qen. Dhe po them i drejti. Dhe i kërkoj ndjes palës tjetër, por prezumojmë, për një moment ju lutem më mirë kuptoni. Edhe ky i drejti që thua ti që në dy herë mendon që ka të drejtë, jo herën e tretë. Por që të mos ndodh kjo që ndodh sot mes jush, dhe për herën e 300 duhet të shkojë të paraqitet që ta fitojë gjën deri në fund. Jo të mendoj, unë e fitova dy herë, do ta fitoj edhe 200 herë të tjera. Jo. Po nuk e kupton ti jardit. Po mirë, pra, nuk ja kupton të mos. Po pra, ai arriti deri tuaj sepse. Më fal, atëherë ti flet me babain? Unë flas me babai, po babai nuk më ka dëgjuar, i kam thënë dhe më ka thënë unë e kam shtëpinë me letra, nuk ma merr njerëj. Okay. Zoti Ardit. Pra babai ka dëgjuar nga veshët kur ti ke folur dhe i ka thënë i kam me letra dhe s'ma merr njerëj. Ti si vajzë që je dhe që sot po bën gjithë teorinë e të drejtës tënde, nuk mendon që të lindë edhe një e drejtë, jo vetëm morale, por edhe qytetare që ti thuash babait, baba po, se ti e më erë se babai, nëse babai mendon disa gjëra dhe ka të drejtë. Do njerë fëmijët, e kupton, indihmojnë prindrit që të shkojnë drejt asaj rrugë që duhet. Dhe kështë dhe në baba, po, duhet të shkosh në gjyqë. Se në qofë se ndodhë në një gjë, nuk të digjonte. Ta kaluar dhumë psikologjike dhe aji. Dakord, pra. Kështë pilodhur nga jeta me halen, me problemet, po pra, po ku ishe ti, që ti thoje babajt, mos atere. Nuk nga tregon
të zoti Ardit. Nuk ta tregon të papa. Sepse ma ka lënë mua përgjithsinë kjo zoti Ardit, po ta shpjegoj unë. Atëre ta ka lënë ti, më fal, më fal. Atëre më fal. Po se meqense nuk kemi palën tjetër, po bëj un palën tjetër, më fal. Po bëj un palën tjetër. Dakor? Atëre e lëm Majlinën sepse ta ka lënë ty. Ti e di që babai duhet të shkonte në gjyq? Sepse e di që duhet të shkojë në gjyq. Po pse nuk i the babait të shkojë unë? Nuk e dija që ishte në gjyq sepse xhaxheshka ime ose më sa kunata e babit tim, nusja e vllajt, ka marr urdhër mbrojtje për babin tim. Dhe unë e dija se vinte në gjyq për urdhër mbrojtje. Një 80 vjeçar lunonte kunatën, se kështu kishte shkruajtura. Më lunon, më pështyn, fjalë nga më të. Po pse nuk e ankimove ti? Pse dash nuk? Po sepse nuk unë këtë dija, se babi im vinte në gjyq për urdhër mbrojtje. Po as nuk e ankimuar një urdhër mbrojtje, mund ta ankimoje? Pse nuk e ankimove ti urdhërin mbrojtje? Patjetër që po tani se kam ditur o zoti Arti. O tashi, ti thua unë këtë dija, tani thua nuk e kam ditur. Nuk e kam ditur njëra. Po se kam ditur që duhet të ankimoj. Atëre kemi Eglantinën në telefon. Më lejoni që të komunikoj sonjën. Po, po. Okej. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, Eglantina. Kënaqësi që dëgjohemi së bashku. Po, faleminderit kënaqësi dhe nga ana ime. Sot jemi drejt për drejt nga televizioni Klan në një seancë ndërmjetësimi midis dy motrave, Majlinda Canko dhe Ermoneta Canko. Besoj që juve i njihni apo jo? Po. Po. Kanë sjellë një problematik për prindrit e tyre dhe ju jeni një nga palët normalisht të përfshira në këtë gjykim. Vendimi i cili ka dalë në 3/12/2021, ku ju bashkë me nënën tuaj, pra keni ngritur një padi kundrejt xhaxhait tuaj dhe gruas së xhaxhait. Zonja Eni, më fal që po e ndërpres, por un kam një përfaqësues ligjor që më përfaqëson. Un jam shumë dakord. Me vendim gjykate. Po. Nuk e kanë vendosur unë, është me vendim gjykate. E dashur, nëse jo nuk mund të diskutoj, nëse e doni numrin e përfaqësuesit, unë mund t'ja u jap. E dashur, mund të komunikoni. Edhe një herë, nuk më lejove që ta mbaroj. Unë nuk diskutoj me juve vendimin e gjykatës. Pse e mbylli Eglantina? Pse e mbylli? A e mbylli? Hajde përgjigju këtu, paraqitu këtu. Atëre, Eglantina, edhe një herë, meqense mirë ishte që mos ta mbyllin telefonin. Po e provojmë sërish sepse më thon nga regjia se jo. Po e provojmë sërish se ndoshta mund të ketë rënë linja e telefonit, kështu që ta kursejmë pak sulmin përpara se të bëhet këtu Eglantina me neve. E fitoj me ligj, po në të vërtetë a është e tyra? Të lutem. Të më thoj. Të lutem. Numri tani ta thon që thirrët mund të ketë fikur telefonin. Na shikon? Më vjen keq Eglantina që juve arritët deri në mbylljen e telefonit, unë nuk do diskutoja me ju dhe nuk diskutoj me askënd, as me avokatin tuaj, as një vendim gjykate, sepse vendimi gjykatës e nderuar jepet nga gjykata. Ne jemi në një seancë ndërmjetësimi, këtu kishe gati motrat e tua, se vajzat e xhaxhait janë motra. Dhe ne do diskutonim realisht që si është e vërteta e kësaj historie, si është e mundur që xhaxhai juaj të dali në moshën 80 vjeç, sepse ka pasur kohë baba juaj shumë përpara ta kishte nxjerr vllajën e tij nga shtëpia, nëse kjo e vërtet do të qëndronte. Prandaj ne donim të flisnim me zëmër në dorë, si midis motrash, jo për diskutuar vendimin e gjykatës, por me sa duket ju nuk jeni në gjendje të bëni asnjë lloj shpjegimi, ndërkohë po ju vënë në dieni e ndëruar, ju jeni paditse. Pavarësisht që keni vënë një përfaqësues ligjor, njeriu kur ngrën një padi, të vërtetën e di ai. Pastaj përfaqësuesi ligjor. Dhe unë do të kërkoja vetëm këtë të vërtet, tuajën shpirtërore dhe jetësore, që keni jetuar me këtë familje, ngjitur në një çati. Pra keni pasur një çati dhe e keni sot e kësaj dite. Megjithatë Eglantina largohet, unë nuk... Ka një gjë zonjeni, nga ajo që thanë motrat, po? Pra në një moment thanë që Eglantina i ka thënë bashkë me vllajën e saj, po, kanë dhënë dy alternativa. I cili gjithashtu telefonua nga redaksia dhe nuk dëshiron që të lidhet me programin. Okay. Ata thonë që, po, xhaxhai në qoftë se do, mund të qëndroj, bashkë me nusin e xhaxhait, pra prindrit e Majlindës dhe netës, po, mund të qëndroj. Po, sa janë gjallë prindrit dhe me noter. E qartë. Dhe thonë, mund të qëndrojnë, pra nuk është problem, ato nuk është se i kanë nxjerr jashtë, ose thonë. Jo, ligjërisht kanë dalë jashtë. Ligjërisht kanë dalë jashtë. Po, thonë, japin pra, shpirtrisht dhe moralisht, e kupton, ata thonë. Po, duhet ta kishim dëgjuar, dhe ishte shumë bukur, po, që ajo ta thoshte. Me çfarë dëgjojmë këtu, i japim një argument. Pra në moment që japim argumentin, më lejoni që të jem unë djali xhaxhait. Dhe unë prandaj për shkëmbim që do të kemi do të jartitem. Shikoj, dua të vë në dieni tani edhe zonjën Eglantina, po. Të parë të drejtë Eglantina, Nori, Pullumbi, Lulzimja, që i thot babait tim, sa ti jeni gjallë, do të mbaj unë. Ai sprona e babait tim. Po pra tani ju këtë. Po sprona si ka të drejtë ai ta thotë. Po, ke shumë të drejtë. Po vjen turp zoti Ardit, që të nxjerr xhaxhain nga shtëpia dhe të them Rosa ti është i gjallë e pastaj t'ja marrun fëmijëve tati
pronë. Majlinda, ke shumë të drejtë, por këtë të drejtë duhet duhet ta kërkojë në gjykat, jo këtu. Gjykata më mbyll dyert sot jardit. Më ka refuzuar kërkesën, ka refuzuar ankimimin, të cilat pushur me lek. Kam një pyetje. Është e pamundur që gjykata të refuzojë ankimimin. Në shprehje. Ma ka refuzuar. Nuk ma hap. Atëre. Nuk ma hap. Ta vëm pak një minutë. Gjykata e Glantina dhe familjen e saj. Do më të keni bërë ankesë. Keni bërë. Më ka refuzuar. Më thot jo kështu, po ashtu, jo këtë. Jo, të thot atë që është, të thot atë që është, që vendimi ka marrë formë të prerë, zonjë. Dhe në qovë se kalon afati, juve nuk mund të ankimoni më. Tani më vjen keqë. Zonjë, ka një ligjë. Kur mbaron gjyqi shkallës parë, për 15 ditë nga momenti kur vendimi të vjeni arsyetuar në dorë, jo kur e jep gjykata me gojë, në mënyrë të shkurtuar, kur e merr në dorë në shtëpi. E po si ka ardhur në dorë? Të lutem. Si ka ardhur në dorë? Jo, jo, por gjëra që s'dini nuk lejohet të flisni. Jo, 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 të lutem. Atëre, edhe një herë, babai juaj, zonj, ka bërë gabimin fatal. Se kjo në Amerikë, ti në shtëpinë tënde, edhe Aliu i shkret rrugëve të Beratit dhe ka vajtur në gjykat. Dhe i ka thënë sekretares dua vendimin. Po. Ja ka dhënë ajo vendimin dhe Aliu e ka firmosur. Po, babai. Ajo sekretaria e gjykatës së Beratit, tani, që duhet më dëgjoj mua mirë, se këto të dyja këtu e shikoj unë që do vazhdojmë atë të vetën, por unë e kam për ata që na dëgjojnë dhe për ato që punojnë. Zonjë nderuar, ti ja ke dhënë Aliut dhe jam shumë dakord që njëri nga të paditurit është vënë në dieni për vendimin arsyetuar të gjykatës dhe kur në nëntor të 2022-shit, pra në dhjetor, ka nxjerr vendimin zonja Langozi, ndërkohë se e kam këtu me datë dhe me vul, shkon Ali Canko në nëntor të 2022-shit dhe e kërkon në gjykatë. Po pse nuk punon posta e Beratit? Nuk ka ftuar gjykatë e Beratit të marri vendimin dhe t'ia çojë Aliut në shtëpi. Një kopje Aliut, një kopje zëmbyles. Në qovë se duam të bëjmë drejtësi dhe në qovë se duam të themi shqiptarve që përfundimisht do kemi ligjë. Kush është i paditur duhet të presi të marri njoftimin e aktit zyrtar me firmë personalisht ose nga përfaqësuesi ligjor. Nuk ka pas as përfaqësues ligjor dhe nuk është thënë për para gjykatës ndonjëherë nga Aliu që unë përfaqësoj dhe zëmbylen. Po ta ke thënë Aliu këtë në seancë gjysore, motra të dashura, vendimi ka marrë formë të prerë, Aliu nuk e ka, të lutem, Aliu se ka ankimuar, kështu që detyrimisht vendimi ka marrë formë të prerë dhe ka vajtur ai kastrioti përmbaruesi i Jankasanit dhe i ka nxjerrë. Tani, deri në këto momente, zonjë, ju keni bërë përpjekje mbasi ka përfunduar ky afat ligjor. Dhe unë prapo ju bëj një pyetje, po i bëj pyetje atëre përfaqësuesit ligjor të Englantinës. Me gjithë respektin, zotri të nderuar, ka marrë njoftim pale pa ditur në bazë të ligjit dhe të kodit procedurës civile, siç duhet të marri, pra vendimi arsyetuar duhet të firmoset nga secila nga palët. Pse i vjen bashortit, nuk do të thotë që e di bashortja, zotri. Se ky është pretendimi i gjykatave. E mori bashorti. Pa, çfarë do të thotë kjo që e ka marrë bashorti? Bashortja nuk ka qenë në atë moment. Bashorti e ka marrë dhe e ka futur në sirtar. Ku e mori vesh bashortja që erdhi vendimi gjykatës? Mos flasim dhe për moshat që kanë. Por po themi nga ana taktike e veprimit është komplet e gabuar. E merë bashorti, e ka marrë dhe bashortja. Jo, ta thot ligji, zotri, bë 10 kopje, 20 kopje, sa të paditur ke, do t'ja qosh dorë më dorë, gjithë se cilit. Atere, do thuash që aktet janë njoftuar. Në këtë rast, nëse zymbylja nuk ka firmosur, Englantinë e dashur dhe të gjithë juve çfarë jeni atje, aktet do dalin absolutisht të pavlefshme, do kryhet ankimi për vendimin e zonjës Langozi dhe le të vendosë apeli Tiranës bashkë me përfaqësuesin ligjor të Englantinës dhe të marrin vesh. Është prona e Aliut apo është prona e Ramadanit? Pra nuk kam asgjë. As me Englantinën, as me Ramadanin e ndjerë, por e kam me këtë letër që nuk më latë ta lexoj, e cila tregon një të vërtet të madhe ardit. Englantina e mbylli telefonin, po Englantina banon me këta. Unë nuk banoj me këta. Banon Englantina, Majlinda,
Zonja Aliu, çfarë thon 25 qytetar të Lapardhas? Sa aq është Lapardhaja, me gjithë dashurin që kemi. Që deklarojmë se ky person ka shtëpi banimi në lagjen Qoshk, që në vitin 1974 bashkë me vllajën e tij Ramadan Idajet Canko, të cilën ja ka lënë babai i tyre Idajet Canko. Këto shtëpi kanë qenë në një çati të ndara me një korridor, në mes ku secili prej tyre kishte nga dy dhoma. Unë si kryeplak, dhe ky mban përgjegjësi, unë si kryeplak i fshatit Lapardha Berat, pasi kam pyetur të tërë banorët e lagjes Qoshk, të cilët më kanë pohuar po të njëjtën gjë që pretendon zoti Ali Canko. Këtë gjë ma pohojnë edhe vlezrit e Aliut. Pra, nuk kemi vetëm Ramadanin, po kemi Fadilin e nderuar, kemi Musain, kemi dhe Harunin. Vëllezrit vet thonë që këtë shtëpi babai ja ka dhënë Ramadanit dhe Aliut. Sepse po të eci me logjikën që kjo ka qenë e Idajetit, duhet ishin 5 vëllezrit brenda. Se ka vdekur Idajeti, po. Dhe duhet dash pasuria. Po. Por vëllezrit e ndershëm thonë, jo, gjysmën Ramadani, gjysmën e ka Aliu. Si del sot gjykata e rrethit gjysor Berat në një vendimarrje të tillë, patjetër në bazë të dokumentave që ka dhënë pa lapadice, por pa dëgjuar në themel dhe pa hetuar dhe shqyrtuar deri në fund të gjithë provat për ta ezauruar hetimin gjysor për palën Ali Cankos, që të lirojnë banesën me njerë zoti Ali Canko dhe Zymbyllet Canko. Kur kemi një vërtetim të tillë që nuk besoj që ta ketë kërkuar gjykata. Gjykata duhet kërkoj dhe të ezauroj çdo provë. Ky është kryeplaku i fshatit. Më mirë se e di kryeplaku, nuk e di gjykata. Nuk e dim dhe ne këtu. Se këto janë plakur, gëzuar, vdekur bashk, pra janë njerëz që kanë jetuar tërë jetën së bashku. Në të vërtetë të madhe e di fshati. E di njerëzit që kanë firmosur këtu me karta identiteti. Një fshati tërë, zonja Eni, mjafton një të marrësh në fshat, dhe është të pyesësh një fshat. Oneta, tani të lutem se nuk e kam përfunduar dhe me ty. Më fal. Atë gishtin mos ma drejto mua, po drejtoja gjykatës, duhet ta kishe drejtuar me kohë gishtin. Kjo zonja që bërtet të uluret këtu, të kishte ardhur nga Amerika kjo, që na bën këto supozime të shtetit. Të lutem, të vije këtu se ke babain 80 vjeç. Pa sy e pa vesh. Po i besova. Edhe sot tani, jo, s'ka i besova djemve të xhaxhait. Se tash niprit ja bën babai tim këtë, se niprit xhaxhai është i babai. Si mund ta nxjerrin nipi xhaxhain për jashtë? Dakor. Prandaj zonja Eni të bëj një thirrje anglisht. O zonj, nipi ka hapur gjyqin. Pra si s'do ta nxjerrte nga shtëpia, që në momentin që ti shikon që nipi hap gjyq për xhaxhain, 80 vjeç, atëherë ti duhet vish me vrap. Andej, nga ku je, edhe të ndjekësh babaj. Këtë dija, i me një tirje nga antinës nga kjo salë, ka që mrekullushme, i them, ti ke vërtet një përfajsus ligjor, por në të vërtet, a është prona jo të ajo e nga antina, a e gëzon do të atë pronën e babaj tim, kujtë që e ka bërë me gjak, e ka bërë me djerës, që shpirti ti e ti, pra të djali të mendosh që i ka i kur djali 23 vjetës, a me ndonë që i ke bërë dhunë psikologjike e Glantina, a ti babaj tim edhe neve si vajzë ata atia. Êshtë vetëm e Glantina. Dhunë psikologjike, na kequar në gratë të fundit na kequar, edhe më thua je së murë, ma kequar babaj në fush, del babaj im në përfusha, rrinë në pus të lumit atie dhe ti... Dhe ti më del atje. Majlinda, tundesh. Nuk është vetëm Englantina atje. Është ndërtimja. Ti ke faj. Është ndërtimja. Që papaj ka litur në rrugë. Mos dallet Englantina me prindrit e tuaj të mit. Jo, nuk janë të tuta ata, janë të të mit. Janë dhe prindrit e tuaj ata. Sepse unë nuk ja shita, nuk ja dhurova atë pron. Atë pron ja ka dhënë babai, babai ti. Ti këtu. Ti çka ka dhënë ata? Ti këtu ata, jo, në këtë vend këtu duhet të ishin ata, jo. Po ne prindrit kujdesaria. Majlinda, në këtë vend këtu duhet të ishin ata dhe jo unë. Pronën të ka marrë lulëzimja me pëllurit e Glantinën dhe Dashlani. Të vinë ata se përbale mund këtu me të drejtën time. Tani, me ata mund të përbale që të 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 drejta e përbale mund le të vinë këtu ata. Se përbale mund me ata. Shiko, Majlinda, një gjë e rëndësishme që ndërko që e pyë zonjën Eni, zonjën Eni më siguron që do të ndjeki këtë qështje. Dhe nuk e ndjek për këto ardit, se duat a japë të mesaj të madhë.
Vajzat kanë përgjegjësinë e tyre të padiskutueshme për këtë humbje të madhe të prindërve. Unë do ta ndjek për zymbylen, për zymbyle cankon për atë grua të vuajtur që nuk pati kurajun të dali sot për para publikut, po është atje jashtë duke i pritur këto vajza dhe më tha zonja Eni, bëm mu vajz se unë kam gjelun mes katër rrugëve dhe vërtet jam shumë emocionuar. Faleminderit. Më rënqethet akoma trupi nga lotët e asaj gruaje. E kam aliu në rrugë, tha. Jam vetë në rrugë, të lutem na dil Zot se këto vajza tha nuk më bën gjë. Atëre, unë nuk jam vajzë zymbyles. Ju keni vajza dhe fëmijë tuaj. Po për sa i përket të drejtës tuaj, do t'ju bëhem vajzë dhe djalë. Kështu që ndiqeni drejtsinë, shkojeni deri në fund. Unë e dua dhe Englantinën. Faleminderit. E dua dhe Lulzimen. I dua të tërë, por Englantin e dashur, me këtë veprim që ke bërë sot, që ke mbyllur një telefon, nuk ja ke mbyllur Eni Shobanit. Ja ke mbyllur zëmrës tënde, se ke nxjerr jashtë xhaxhajin tënd. Dhe kjo është shumë e rëndë. Pra të nxjerrësh xhaxhajin 80 vjeç nga shtëpia, është gjëja më e rëndë që mund të bëj një mbes apo një nip. Kështu që atë telefon që ja ke mbyllur Eni Çobanit, ja ke mbyllur vetes, familjes tënde dhe të gjithë këtyre bashkëshatarëve të tu që kanë firmosur që shtëpia është e Alit Cankos. Dhe këtyre letrave nuk i shkon dot zonjë deri në fund. Sepse në apel do takohemi bashkë me përfaqësuesin ligjor dhe do flasim në bazë dokumentash. Në bazë dokumentash dhe asgjëje tjetër. Shpirtin e kemi për vete të tërë. Unë do të shikoj ligjin. Ju uroj sukses. Faleminderit. Publicitet.